Ky është ditari orës 13 dhe pas pak do të ndiqni. 3 ditë nga 30 qershori, Meta thret në takime të veçanta Ramën dhe Bashën, lideri demokrati përgjigjet thirrjes, Rama refuzon ftesën, nuk ka ndryshim të 30 qershorit, çdo datë tjetër është nul, ishte reagimi i Ramës nga kafja në 104 në kryeqytet. SBA, BE dhe OSBE do të kenë vëzhguesit e tyre në zgjedhjet e 30 qershorit. KQZ miratoi kërkesën, ndërkohë një ditë më parë Këshilli i Evropës anuloi praninë e vëzhguesve në Shqipëri. Të nderuar shikues, ju përshëndes, mirë se vini në Ditarin e orës 13 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema nga aktualiteti si këto. Hungaria nuk do të ekstradojë ish-kryeministrin Nikola Gruevski në Maqedoninë e Veriut. Vendimi u mor sot nga një gjykatë në Budapest, ku Gruevski ka siguruar azil politik. Ish-lideri është dënuar me 2 vite burg në Shkup. Gjermania, Polonia dhe Republika Çeke përjetuan temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë për muajin qershor. Franca mbyll shkollat dhe paralajmëron për mundësinë e viktimave. I nxehti pritet të intensifikohet edhe më shumë gjatë ditëve në vazhdim. Kombëtarja shpresa në volejbollin e meshkujve mundi edhe Maqedoninë e Veriut në kampionatin ballkanik që po zhvillohet në kryeqytet, ku qezit luajnë sot për biletën e finales së madhe përballë përfaqësuesës malazeze. Të nderuar shikues, me të rejat dhe zhvillimet e minutave të fundit nga aktualiteti politik në vend, e nisim edhe këtë hapësirë informative të orës 13 këtu në A2 CNN. Ilir Meta hyri në zyrën e tij në orën 5 të mëngjesit të sotëm. 3 ditë nga 30 qershori, kreu i shtetit thirrje në takime të veçanta Ramën dhe Bashën, por edhe drejtues të forcave të tjera politike. Kreu i opozitës ju përgjigj thirrjes së presidentit, i cili me sa duket është në prag të një lëvizje të re, atë që kryeministri Rama e ka quajtur lojë shahu, kur vendi prej 4 muajsh është në një krizë politike, tashmë edhe me një përplasje të fortë institucionale. 2 janë lëvizjet që po shqyrtohen sipas burimeve të A2 CNN, një dekret për një datë rreth zgjedhjesh, çka është më i mundshëm se ai i dyti për shpërndarjen e parlamentit, pas një korrespondence të kreut të shtetit me KQZ-n mbi numrin aktual të deputetëve në kuvend. Takimet me presidentin Meta u paralajmëruan publikisht nga kryeministri Rama, i cili ka refuzuar thirrjen e kreut të shtetit për të takuar nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 të ditës së sotme. Kryeministri është përgjigjur duke thënë se nuk ka kohë sepse është në fushat, duke paralajmëruar edhe lëvizje të reja nga Meta. Ndërkohë, zëdhënësi i kreut të shtetit njoftoi se takimin me zotin Basha dhe se presidenti do të vazhdonte të priste zotin Rama deri në këtë orë të ditës, pra orën 13, një afat që tashmë ka 3 minuta që ka tejkaluar. Zhvillime të vrullshme gjithë para ditën e sotme, ndërsa presidenti Meta vijon takimet në presidencë dhe kryetari i opozitës gjithashtu me takime në selin blu, ku pritet një komunikim edhe nga ana e Lulzim Bashës. Klementina Cenkollari tek presidenca dhe Marcela Karapanço tek Partia Demokratike do të na japin më shumë detaje dhe informacione nga këto zhvillime. Komunikimin e parë kemi me Klementina Cenkollarin. Klementina, si vijojnë takimet në presidencë dhe a kemi mundur të mësojmë diçka më shumë deri në momentin që ne flasim? Në ora 13 është fiksuar si afati i fundit për të pritur në takim kreu i shtetit edhe kryeministrin e vendit, i cili në fakt që në parim e ka refuzuar këtë ftesë publike nga presidenti i Republikës. A ka një vendimarrje në momentin që flasim nga ana e tij? Skenari më të mundshëm sapo e ka zbuluar kryetari i lëvizjes për zhvillim kombëtar, zoti Dashamir Shehi, i cili ishte së bashku me drejtuesit e partive të tjera të qendrës së grupimit të djathtë në një diskutim prej më shumë se 30 minutash me presidentin e Republikës, dhe ai sapo informoi se brenda ditës së sotme pritet të ketë një vendimarrje nga presidenti i Republikës referuar një date të re të zgjedhjeve vendore. Ky
ky me sa duket është opsioni më i mundur dhe më i diskutuar me shumë gjas në gjitha takimet që ka zhvilluar deri më tani institucioni i presidentit të Republikës. Një nga këto opsione ishte diskutuar dhe konfirmuar për aty CNN që kur zoti Meta zhvilloi takimin e parë me zotin Lulzim Basha për 22 minuta në orën 9 të mëngjesit dhe në kushtet kur tashmë ka përfunduar dhe opsioni që i ishte vënë në diskutim zotit Edi Rama, pra që të kishte një takim brenda orës 13 me presidentin e Republikës, me zotin Meta, duke se po shkoj drejt një vendimarrje të re nga institucioni i kreut të shtetit, që është ajo e dekretit për një datë të re të zgjedhjeve, çka në fakt duke se ishte i pritshëm edhe nga kryeministri i vendit Edi Rama, që e la të hapur një ditë më parë, por e komentoi edhe më herët gjatë ditës së sotme. Pavarësisht kësaj vendimarrje, zoti Meta vijon të ketë takime me përfaqësuesit e partive politike. Në këtë moment ai është me kryetarin e Partisë Demokracia Sociale, me zotin Pascal Milo, ndërsa në pritje është dhe kreu i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, zoti Shpëtimi Drizi, me cilin duket se përmbyllen takimet me përfaqësuesit e partive politike. Por me përfaqësuesit e politikës nuk kanë qenë të vetëm me takimin që ka zhvilluar zoti Meta sot, pasi ai ka pritur në zyrën e tij edhe përfaqësuesen e Këshillit të Evropës në Tiranë. Zoti Meta pra duke se gjatë ditës së sotme do të hedh një hap para duke i dhënë një tjetër drejtim paktën zhvillimeve politike, duke sigluar me firmën e tij një tjetër datë për mbajtjen e zgjedhjeve vendore, pasi siç thot presidenti i Republikës në gjitha daljet publike dhe në gjitha komunikimet që ka pasur me gazetarët, 30 qershori ka rënë ditën që ai ka dekretuar anulimin e mbajtjes së procesit të votimeve këtë të diel. Klementina, ndërkohë takimi me përfaqësuesin e Këshillit të Evropës për të cilën sapo fole, a mund të ndryshojë diçka nga vendimi i Këshillit të Evropës për të tërhequr vazhguesit dhe për mos i sjellur në procesin zgjedhor të kësaj të diele? Të paktën nga institucioni i presidentit të Republikës në të gjitha qëndrimet që ka pasur zoti Meta, qëllimi ka qenë për të mos afektuar asnjë element që lidhet me rrugtimin evropian të Shqipërisë dhe me mbrojtjen e vlerave themelore siç është liria e të drejtës për të zgjedhur dhe demokracisë. Dhe ndoshta në këtë qëndrim mund ketë pasur një komunikim nga presidenti i Republikës për të pasur një rishikim nga ana e institucionit ndërkombëtar të monitorimit të zgjedhjeve nga më të rëndësishme sa i përket kryesisht zgjedhjeve vendore dhe mund të jetë një nga çështjet që mund të jetë diskutuar. Megjithatë, përveç se takimit që zgjati rreth 30 minuta, nuk ka detaje për përmbajtjen e bisedës, por natyrisht që takimi vjen në fill pasi Këshilli i Evropës një ditë më parë fillimisht përmes një emaili të shpërndarë institucioneve me cilat ishin parashikuar takimet e delegacionit të Këshillit të Evropës dhe më pas përmes një deklarate që ka zhvilluar më pas përmes një deklarate që ka lëshuar pikërisht Këshilli i Evropës, u bë me dije pra se mos pjesëmarrja e opozitës ishte shkak që Këshilli i Evropës të mos dërgonte delegacionin e saj, pasi asnjëherë nuk ishte monitoruar zgjedhje pa opozitën. Unë do doja, Alva, të rikthesha edhe një herë le të themi skenarit më të mundshëm që pritet të ndodhë gjatë ditës së sotme, të paktën asaj çfarë zbuloi kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, se mund kemi gjatë ditës së sotme një datë të re të dekretuar nga presidenti i Republikës për mbajtjen e zgjedhjeve. Ju ftoj ta ndjekim, ndërkohë që ka përfunduar një tjetër takim, në fakt ka përfunduar takimi që zhvillon zoti Meta me kreun e Partisë Demokracia Sociale me zotin Pascal Milo. Do doja në fakt të ftonim që të ndiqnim deklaratën e zotit Milo fillimisht nëse ka diçka për t'i komunikuar gazetarëve dhe më pas mund të shkonim tek deklarata e zotit Çej. Diskutuam atë çka është në rendin e ditës, krizën politike në Shqipëri, me shqetësim të madh për si do ka përzihet kjo krizë, dhe ndam me presidentin e Republikës përsëri të njëjtat shqetësime për të gjetur rrugët dhe mundësitë se si Shqipëria duhet ta ka përziej këtë krizë, që nuk është krizë për sot, po krizë që rrezikon dhe të ardhmen e Shqipërisë, në mënyrë të veçantë të ardhmen evropiane të saj. Kështu që jemi në proces dhe besoj se të gjithë aktorët politik do të jenë në proces. Demokracia sociale respekton institucionet, ashtu sikurse respekton institucionin e zgjedhjeve, respekton dhe institucionin e presidentit të Republikës. Prandaj është e hapur për të marrë pjesë me
ndërgjegje dhe me përkushtim në gjetjen e zgjidhjes së krizës, të një krize që për fat të keq duket që po thellohet, në rast se nuk merren masa urgjente për ta kapërcyer atë. Zoti Milo, ju lutem, një datë e re zgjedhjesh e thellon më shumë krizën apo çndroj zgjedhjes së saj në kushtet kur kryeministri i vendit, kryetari i Partisë Socialiste i partisë më të madhe në vend, nuk i është përgjigjur ftesës së zotit Meta për diskutuar për një datë të re? Ajo është çështje e kryetarit të Partisë Socialiste, unë jam kryetari i Partisë Demokracie Sociale dhe përgjigjem në emër të Partisë Demokracie Sociale, prandaj dhe ju thash që Demokracia Sociale respekton institucionet, ju thash institucionin e zgjedhjeve, por edhe institucionin e Presidentit të Republikës. Shqetësimi ynë është të gjendet rruga më e mirë duke lënë mënjan të gjitha insinuatët, të gjitha apelacionet politike apo edhe përtej fjalëve normale të një komunikimi politik dhe të ulen palët për të gjetur një zgjidhje sa më të shpejt që të jetë e mundur. Ne, edhe njerë thash, jemi parti politike që respektojmë institucionet dhe marrim pjesë në mënyrë të ndërgjegjshme në proceset politike, institucionale dhe zgjedhore. Ju falenderoj. Për një datë re zgjidhjesh? Nuk e di, Presidenti i Republikës është në tagërin e tij që ta bëj një veprim të tillë, unë nuk kam asnjë informacion në lidhje me këtë çështje. Ju falenderoj. Ishte zoti Pascal Milo, i cili tha se nuk ishte diskutuar për një datë të re zgjedhjesh me Presidentin e Republikës, por me sa duket ky skenar është diskutuar me partitë e qendrës së grupimit të djathtë, paktën siç komunikoi pak më herët kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, zoti Dashamir Shehi, që unë ftoj ta ndjekim tani. Një diskutim me ftesën e presidentit për situatën e cila, si që dini më përëndohet, presidenti ka një ide tillë që, si që kemi pas me kohë, që zgjedhjet ligjërisht me datë 30 nuk bën, sepse kemi një dekret presidentit, është besoj që do të bëj një dekret të ri për një datë të re zgjedhjet, cila nuk është diskutu. Sot besoj që do të jetë gjatë ditës në diskutim, gjithnjë për të ullë tensionin politik, për të mbërrit në një minimum kushtesh për zgjedhje administrative, gjithnjë përpara datës negociatave të tetorit, që bëhen për hapjen e negociatave, sepse në fundit situata e sotme në një farë mënyrë afekton edhe problemin e zgjedhjeve midis nesh dhe Maqedonisë në tetor të vitit. Kjo është diskutimi bazë, por këtë po ikim takojmë dhe aleatët e tjerë, besoj që nga pasditja nga darka do të dali një gjykimi për bashkët. Po ju vetë çfarë? Ishte zoti Shehi, ndërkohë që në momentet që po flasim, sikurse kishte informuar A2 CNN që herët gjatë ditës, pritej që zoti Meta të zhvillonte një takim me faktorin ndërkombëtar të akredituar në vendin tonë, dhe në këto momente që po flasim, nga hyrja kryesore e institucionit të presidencës ka mbërritur në takim me kreun e shtetit ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, zoti Luigi Soreka, sikurse dhe ambasadori i Britanisë dhe ambasadori i Francës në vendin tonë në një takim pra me kreun e shtetit. Një takim i cili ishte planifikuar brenda 24 orëve nga institucioni i Presidentit të Republikës, por duket se vendimi për një datë të re të zgjedhjeve që mund të marrë kreu i shtetit ka bërë që zoti Ilir Meta pra të përafrojë më shumë agjendën e tij dhe të nisi dhe këto diskutime me faktorin ndërkombëtar, pra me trupin diplomatik të akredituar në vendin tonë. Me sa duket, Klementina, agenda e takimeve të Presidentit të Republikës për minutat dhe orët në vijim nuk do të finalizohet shpejt, ndonse mund të lëvizet drejt një vendimarrje ashtu siç na raportove ti, që mund të ndryshojë edhe fatin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Le të presim për një vendim dhe finalizimin e takimeve. Unë të falenderoj për të gjitha informacionet që ka sjell orë pas ore në ekranin e A2 CNN. Ndërkohë, takime nuk ka pasur vetëm në institucionin e presidencës, ku ka nisur mëngjesin e sotëm në orën 9 me kreun e opozitës zotin Basha, por takimet kanë vijuar edhe në Selim Blu në kryeqytet, ku kryetari
opozitës ka njoftuar një takim edhe me Shpëtimi Drizën e Partisë për Integrim, Drejtësi dhe Unitet, me cilin ka përfunduar vetëm pak minuta më parë me zonjën Kryemadhi dhe të tjera figura të cilat do të vinë natyrisht nga radhët e aleatëve për të konsultuar njëkohësisht edhe me zotin Basha, ndërkohë që takimet vijojnë paralelisht edhe në institucionin e presidencës. Takimet në selinë e Partisë Demokratike i ka ndjekur Marcela Karapanço, të cilën në këto momente e kemi gjithashtu në komunikim të drejtë për drejtë. Marcela, a kanë përfunduar takimet dhe a do të ketë një komunikim nga ana e kryetarit Basha me qytetarët? Kemi arritur ta mësojmë këtë? I vetmi që ka përfunduar tashmë takimin dhe që duhet të shkonte në presidencë, ndryshe nga aleatët e tjerë, ka qenë Shpëtimi Drizi, i cili ka mbërritur pak pas orës 12 për një takim me zotin Basha këtu në Selin Blu. Për gati 10 apo 15 minuta ai ka qëndruar së bashku me zonjën Kryemadhi dhe zotin Petrit Vasili, të cilët kanë ardhur pak pas orës 12:30 minuta, por në dalje zoti Drizi tha se nuk është negociuar, nuk është diskutuar për një datë zgjedhjesh. Ai tha se data e zgjedhjeve duhet të jetë për zgjedhje të parakohshme, të përgjithshme, pra duke lënë të kuptohet se mbase mes vetë aleatëve po dhe zotit Basha po diskutohet jo vetëm për një datë të zgjedhjeve, siç thot edhe presidenti se mund të jetë një datë për zgjedhjet lokale në periudhën e vjeshtës, por diskutohet ndoshta edhe mes aleatëve për një datë për zgjedhje të parakohshme të përgjithshme. Brenda avion të qëndroi zonja Kryemadhi dhe Petrit Vasili, ndërkohë që vetëm në pak sekonda përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejt ka mbërritur zoti Nart Ndoka. Më herët janë futur brenda Selisë Blu edhe zoti Vangjel Dule, Agron Duka, të cilët janë të pranishëm duke pasur takimet me kryeopozitarin Lulzim Basha në dalje të tyre. Besoj do të kemi komunikime nga ana e aleatëve për të mësuar se cilat kanë qenë diskutimet që kanë pasur me zotin Basha, por për sa i përket këtij të fundit, nga zyra e shtypit të Partisë Demokratike ende nuk ka një konfirmim nëse zoti Basha do dalë këtu për mediat për të komunikuar një qëndrim base të përbashkët, të akorduar edhe me aleatët për sa i përket një date të mundshme për zgjedhjet e 30 qershorit që sipas zotit Basha janë nul dhe janë në pritje sigurisht të zhvillimeve të ditës së sotme, nëse presidenti Meta do të nxjerrë një datë të re për zgjedhjet e anulluara të dekretuara të 30 qershorit. Marcela, nga ana tjetër, kryeministri Rama ka refuzuar publikisht takimin me presidentin, por duke paralajmëruar njëkohësisht edhe një lëvizje të cilën me sa duket e pret nga kreu i shtetit, nga ato që kreu i qeverisë quan të çmendura. Kryeministri ndërkohë ka vijuar fushatën në Tiranë me zotin Veliaj, në fokus të cilit kanë qenë kryesisht takimet dhe zhvillimet e paraditës në presidencë, apo jo. Ka pasur disa mesazhe dhe sinjale edhe nga takimet elektorale. Ka skaduar afati orës 13 që vetë presidenti Ilir Meta kishte vendosur në letrën dhe në këtim përgjigjen që zoti Rama kishte përgjatë mbrëmjes djeshme me kreun e shtetit pra orën 13, zoti Rama nuk ka shkuar në presidencë, jam i zënë, jam me fushat, ka thënë ai dhe sot nga kafja e mëngjesit e njësisë numër 4 me kandidatin për Tiranën Erion Veliaj, zoti Rama ka thënë se zgjedhjet bëhen më 30 qershor, çdo datë tjetër është nul, duke deklaruar se presidenti Meta jo vetëm që nuk është tashmë në rolin e presidentit, që është mbi unitetin e popullit, por është duke zhndëruar në udhëheqësin e opozitës. Këto mesazhe i ka përcjell përmes kafes së mëngjesit me Erion Veliajin dhe banorët e njësisë 4, për më tepër ndjekim materialin. Mbase sot bisedon me Lurin caktoi datë tjetër. Po ka mundsi. Po e mund bëj çfarë duan. Më shumë energji për ti. Mund bëj çfarë duan, po kjo s'ka si rëndësi, është nul dhe s'ka si vlerë. Është kohë, sepse këtu ka institucione, nuk është çështja se cili ka atë pjesë e vetë. Presidenti nuk ka asnjë drejt në asnjë rresht kushtetutës, po kur lexon kushtetutën si filxhan, pastaj mund të fantazosh çfarë dush. Po nëse merr vendim për shpërndarje parlamentit? Çfarë do bëj? Nëse merr vendim, ja thot jashtëligjshme kuptohet, po ai mund marrë vendim të shpalli luftë Amerikës edhe Bashkimit Evropian. Ka marrë ato vendime, ka marrë? Jo, mund ta marrë edhe me dekret, po çfarë do të thonë kjo?
Ne falenderojmë për raportimin gazetarët tona nga tereni, të cilat po i ndjekin takimet e të dyja palëve në presidencë ashtu edhe në selinë e Partisë Demokratike, të cilat po vijojnë edhe në momente që flasim dhe sigurisht që do kemi mundësi të kemi të tjera komunikime të drejtë për drejta për të parë gjithçka ndodh dhe çdo vendimarrje të minutave të fundit. E ndërsa politika shqiptare është në kulmin e debateve për njohjen ose jo të 30 qershorit, SBA, BE dhe OSBE kërkojnë të kenë vëzhgues për zgjedhjet e së dielës. Kërkesat e tyre janë bërë gjatë javës së kaluar, ndërkohë në shkresat e dorëzuara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, selitë diplomatike kërkojnë që të kenë përkthyes dhe vëzhgues ndërkombëtar për procesin. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në letrën drejtuar kreut të KQZ-s, Klement Zguri, përgëzon atë dhe antarët e tjerë të KQZ-s për punën që po bëjnë për këtë proces zgjedhor të rëndësishëm. Akreditimet e tyre u miratuan në mbledhjen e sotme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ajo italiane ka njoftuar qytetarët e tyre në Tiranë dhe në Shqipëri se të dielën do të mbahen zgjedhjet lokale në vend. Në njoftimin e saj, SBA shkruan se zgjedhjet lokale në Shqipëri janë planifikuar të zhvillohen më 30 qershor. Votimi nis në orën 7 të mëngjesit deri në orën 7 të pasdites. Numërimi do të pasojë në qendrat e numërimit dhe mund të zgjas deri në disa ditë në disa komuna. Incidentet e dhunshme të kohëve të fundit kanë vënë në shënjesër zyrtarët e zgjedhjeve dhe materialet e votimit, duke ngritur dhe shqetësimin për ditën e zgjedhjeve. SBA këshillon qytetarët e saj që të jenë vigjilent, të shmangin çdo zonë ku ka shenja të dhunës së afërt ose të vazhdueshme. I njëjti apel erdhi edhe nga ambasada italiane në vend. Ndërkohë, Këshilli i Evropës ka tërhequr vëzhguesit e zgjedhjeve në Shqipëri për shkak se në to mungon opozita. Arsyet e këtij vendimi u bën publike nëpërmjet një deklarate zyrtare, ku thuhet se misioni nuk mund të mbikëqyrë zgjedhje pa konkurrencë. Këshilli i Evropës nuk pranon të vëzhgojë zgjedhjet në Shqipëri për shkak se në to mungon opozita. Arsyet e këtij vendimi i bëri publik me një deklaratë presidenti i Kongresit të Autoriteteve Lokale dhe Rajonale të Këshillit të Evropës, Anders Knejp, i cili thotë se misioni nuk mund të mbikëqyrë zgjedhje pa konkurrencë. Në dritën e zhvillimeve të fundit dhe pasigurisë në Shqipëri në lidhje me pjesëmarrjen e plotë të spektrit politik të kandidatëve dhe partive në zgjedhjet lokale me 30 qershor 2019, Kongresi i Autoriteteve Lokale dhe Rajonale ka vendosur të mos vendos misionin e saj të vëzhguesve zgjedhor. Duke patur parasysh faktin se në 31 nga 61 ka vetëm një kandidat nga maxhoranca, është e vështirë të pritet një konkurrencë rëndësishme politike dhe kjo nënkupton rrezikun logjistik për Këshillin se nuk është në gjendje të vendosë një mision të plot përgjatë gjithë vendit, e cila është një procedurë standarde gjatë misioneve të zgjedhjeve. Njësoj si OSBE Odir, Këshilli i Evropës vëren se nuk ka vëzhguar asnjëherë zgjedhje pa opozitën, por shmang çdo qëndrim nëse zgjedhjet e 30 qershorit do të konsiderohen ose jo legjitime. Misionet e Këshillit bazohen në vëzhgimin e zgjedhjeve lokale dhe rajonale me pjesëmarrje të gjerë të forcave të ndryshme politike të një vendi, dhe kështu nuk ka vërejtur asnjë zgjedhje pa pjesëmarrje kuptim plot të opozitës. Vendimi i Këshillit është marrë në konsiderat të gjithë informacioneve të disponueshme, si dhe në lidhje me situatën politike dhe logjistike. Këshilli nuk bën asnjë deklarat lidhur me ligjshmërinë e këtyre zgjedhjeve, dhe kjo nuk ka të bëjë fare me pyetjen nëse dhe kur do të mbahen zgjedhjet lokale. Ky është vendim autonom i Shqipërisë. Vendimi për tërheqjen për herë të parë të vëzhguesve të Këshillit të Evropës u bë fillimisht publik përmes një emaili drejtuar institucioneve shqiptare, me të cilat ishin planifikuar takimet e monitoruesve, ku flitej gjithashtu edhe për rreziqe të mundshme për sigurinë në zona të ndryshme të Shqipërisë, element që mungoi në deklaratën zyrtare të Këshillit të Evropës. Petrit Vasili nga Selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim deklaroi se tërheqja e vëzhguesve të Komisionit Evropian nga zgjedhjet e 30 qershorit faktuan se zgjedhje pa opozitën nuk ekzistojnë. Zgjedhje pa pjesëmarrjen e opozitës, pra zgjedhjet pa opozitën për Europën nuk ekzistojnë. Për shqiptarët, për mbi 90% të tyre, ky vendim ishte marrë me kohë, ndërkohë ky konfirmim tronditës vjen nga Europa, zëvendës kryeministri italian Matteo Salvini, një mik i madh i Shqipërisë, konfirmoi në deklarimet e tij që Shqipëria në datën 30 të Edi Ramës do të ishte një
shesh i përplasës së egër civile. Dhe përse duhet ndodhte kjo? Sepse gangsterët e Edi Ramës duhet qëndronin dhe ca ditë më shumë në pushtet për të vjedhur dhe ca pasuri tjera më shumë. Dega lokale e Partisë Demokratike së Shkodrës u ka bërë thirrje qytetarëve që të dalin pas ditën e së njëjtës në një protestë paqësore përpara KZ-s nr. 2 në mbrojtje të kushtetutës dhe demokracisë që po rrezikohet nga arbitrariteti i kryeministrit Edi Rama. Partia Demokratike i ka kërkuar KQZ-s që të lirojë ambientet të cilat mbahen me forcë nga policia, pasi zgjedhje në 30 qershor nuk do të ketë. Demokratike e Shkodrës dhe Aleanca Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë ju bën thirrje të na bashkoheni në protestën paqësore të organizuar sot në orën 20 para KZ-2 tek Pallati i Sportit Qazim Dervishi në Shkodër. Të gjithë bashkë në mbrojtje të kushtetutshmërisë, demokracisë dhe vlerave të cilat na bashkojnë. Të gjithë bashkë kundra të keqës që ka kapluar Shqipërinë në drejtimin e kryeministrit Rama dhe hajdutët e qeverisë së tij. Ne e njohim dekretin e presidentit të Republikës, ashtu sikurse dhe Këshilli i Evropës dhe kërkojmë që të respektohet si i tillë. Zgjedhje me datë 30 qershor nuk do të ketë. Prandaj bolli zaptuat ndërtesat publike të qytetit tonë. Lironi Shkodrat, Pallatin e Sportit dhe çdo ndërtesë tjetër që e mbroni me gazin lotësjedhës të ministrit Dheshi, ndërkohë që po bëheni gazi i botës dhe mjerimi i shqiptarëve. Të nderuar shikues, zonja Gerta Meta nga koalicioni i vëzhguesve vendor është bashkuar me ne në studion e Ditarit. Mirë se vini. Mirë se u gjeta. Zonja Meta, koalicioni i vëzhguesve vendor është aktivisht i angazhuar në çdo proces zgjedhor në mënyrë vullnetare. Çfarë do të ndodhë në zgjedhjet e së dielës? Jeni angazhuar apo po qëndroni të distancuar duke parë edhe instancat e tjera të cilat janë skeptike për këtë proces zgjedhor? Jo, shiko, nuk është se koalicioni apo organizata të cilat janë pjesë e antarësisë së koalicionit po të regojnë skepticizëm apo tërheqje në lidhje me mënyrën se si po procedohet me procesin e 30 qershorit, aq të diskutuar edhe aq me ngarkesë të madhe politike. Çështja është që koalicioni i vëzhguesve vendor nuk këtë radhë, në këtë proces zgjedhor nuk do jetë në atë angazhim të madh siç ka qenë gjithmonë, për arsye se nuk është mbështetur, le të themi, edhe nga donatorët në lidhje me këtë angazhimin e madh, rekrutimin e numrit të madh të vëzhguesve, por kjo nuk do të thotë që organizata të tjera, të cilat janë pjesë të koalicionit, nuk do të jenë pjesë e vëzhgimit të procesit. Neve si organizatë, unë përfaqësoj Shoqatën për Kulturë Demokratike, cila është pjesë e komitetit drejtues të koalicionit të vëzhguesve vendor, do të kemi vëzhguesit tanë afatgjat, cilët aktualisht janë të shpërndarë në nivel qarku, edhe jemi duke ndjekur, le të themi, në përgjithësi se çfarë po ndodh me procesin. Dhe natyrisht nga vëzhguesit tanë, edhe në Tiranë, po edhe në qendrat e qarkut apo në bashkitë kryesore të vendit, kemi një lloj informacioni që se çfarë po ndodh realisht, sidomos me nivelin e komisioneve zonale të administrimit qytetar. Dhe në optikën tuaj çfarë po ndodh edhe si po zhvillohet trendi i fushatës elektorale që ne jemi 3 ditë para zgjedhjeve. Ky është një diskutim që nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri. Domethënë të gjithë jemi të surprizuar me çfarë po ndodh me procesin elektoral të 30 qershorit. Pra jemi me një përplasje, me një kaos institucional ku institucionet nuk po respektojnë njëri tjetrin. Aq më tepër mendoni që kur ka një blok dhe një ngërç institucional, mendoni se çfarë mesazhi shkon tek qytetarët dhe aq më konkretisht tek votuesit, të cilët edhe 3 ditë kohë kanë dhe nuk po din të konsiderojnë datën 30 qershor, ku njëra palë mazhoranca është e përfshirë totalisht në zhvillimin e fushatës elektorale, duke e mbrojtur forcisht idenë e zhvillimit të zgjedhjeve në 30 qershor, dhe ndërkohë kemi edhe kampin e opozitës së bashkuar, e cila i ka djegur tashmë mandatet, nuk është pjesë më e përfaqësimit të saj në institucionet themelore të vendit dhe po e bën këtë lloj retorike jashtë institucioneve, duke ftuar elektoratin e saj apo votuesit e saj, apo duke shkuar edhe përtej elektoratit, të gjithë shqiptarët apo të gjithë votuesit, që të kenë një refuzim të datës 30 qershor, meqenëse ata nuk janë pjesë e konkurrencës apo jo vetëm kjo, por edhe pjesa që zgjedhjet janë të kapura, zgjedhjet janë të manipuluara, zgjedhjet kanë tendencë që
duhet gjetur një formë apo një mënyrë tjetër për t'i organizuar. Dhe gjithë kjo është përballë qasjes që kemi dhe një dekret të presidentit, i cili është shpallur në datën 10 qershor, i argumentuar dhe i motivuar për arsyet që pse presidenti apo institucioni presidentës arriti në këtë lloj vendimarrje për të dekretuar anulimin e datës së zgjedhjeve në 30 qershor. Kështu që unë mendoj që këtu kemi të bëjmë dhe këto zgjedhje, karakteristika e këtyre zgjedhjeve është që këtë radhë nuk po flasin qytetarët, nuk po flasin votuesit, po flasin partitë politike të cilët realisht me keqardhjen e themi e kanë marrë peng si thuaç institucionin e zgjedhjeve. Janë ata që po vendosin për çdo gjë. Vazhdimisht ne si vëzhgues vendor kemi thënë që politikanët, parti politike duhet jenë sa më larg procesit zgjedhor, duke respektuar një institucion që mirë administron zgjedhjet, siç është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili ai është përgjegjësi kryesor për menaxhimin dhe organizimin e proceseve zgjedhore në Shqipëri. Dhe ne po shikojmë që gara po zhvillohet midis politikës dhe ofertave të tyre në lidhje me ka zgjedhje në 30 qershor apo jo. Pikërisht, qytetarët do të detyrohen ose do të jenë në pozitë të flasin të dielën. Dhe nga informacioni që po më thoni se keni marrë nga terreni, atje ku keni vëzhguesit tuaj, çfarë thuhet për mbarvajtjen kur jemi vetëm 3 ditë para këtyre zgjedhjeve të shumë diskutuara? Shiko, mbarvajtja, domethënë në nivelin e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor, sepse janë ata që po merren me organizimin, ju e dini, është niveli 2 i bazë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, niveli 2 i administratës zgjedhore është pikërisht KZAZ-ja ose Komisionet Zonale të Administrimit Zgjedhor, të cilët janë përgjegjës për ecurinë dhe mbarvajtjen e procesit, e janë ata përgjegjës që marrin bazën materiale, janë ata përgjegjës që kanë ngritur si thuaç komisionet e qendrave të votimit dhe grupeve të numërimit. Jemi në dieni që ata po merren me zhvillimin e trajnimeve për anëtarët e komisioneve të qendrave të votimit. Procedura që vijojnë normalisht. Pritet që do vinë fletët e votimit në ditët në vijim, domethënë nesër është afati fundit që komisionet zonale do të pajisen me fletët e votimit, kështu që kemi situash një ritëm që po vazhdon në mënyrë të njëanshme. Pasi ju e dini që edhe përbërja e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor është në nivelin e përfaqësimit ashtu si kundër është edhe KQZ-ja, e cila është me 5 antar. 4 antarë të propozuar nga partitë politike dhe kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E njëjta procedurë është e njëjtë edhe në nivelin e përfaqësimit i antarësisë në komisionet zonale, është pikërisht 4 plus 1 që është sekretari, i cili është pa të drejtë vote. Dhe është çik interesante zhvillimi në këto, sepse mendoni se si është vendimarrja kur janë 4 antarë dhe i 5 nuk ka të drejtën e votës, kështu që deri tani ka një unanimitet, le të themi, në vendimarrjet ose në sjelljen e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor, pasi edhe antari i 5, i cili i 4, le të themi, është i zgjedhur kryesisht nga ajo thirrja e hapur që bëri Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe është një përfaqësues nga shoqëria civile. Kështu që ai është bashkangjitur, domethënë si thua vendimarrjes. Megjithatë ne jemi duke e qartësuar këtë pjesën që pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e ka plotësuar me 7 antar, meqense ne e dimë që edhe komisioni është i mangët dhe nuk është ligjor në pjesën e organizimit edhe të përfaqësimit, sepse janë 7 antarë dhe jo 5, pavarësisht se puna vazhdon me 5 antarë, biles mund të themi që në këto zgjedhje as 5 nuk janë, se kryetari, ata janë ndarë, le të themi, si përfaqësues dhe si komisioner të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kryetari i komisionit njeh dekretin e presidentit, në sensin që nuk mund ta gjykojë dekretin sepse është gjykata kushtetuese, dhe 4 antarët e tjerë po vijojnë me përgatitjen e procesit zgjedhor duke me pretendimin që dekreti është i pavlefshëm, është nul dhe ata po e vazhdojnë të organizimin dhe menaxhimin e zgjedhjeve. Zoja Meta, pavarësisht se koalicioni i vëzhguesve vendor do të jetë i angazhuar me numër më të reduktuar kësaj radhe, siç më thatë ju, besoj ju e keni monitoruar procesin zgjedhor që në nisje të fushatës në datën 1 dhe keni parë kryesisht se çfarë ka ndodhur në këtë fushatë elektorale sërish të njëanshme. A ka pasur denoncime të adresuara, denoncime për cilat ju keni parë, keni dëgjuar ose keni informacione konkrete, ndoshta për presion, për shitblerjen e votës ose edhe për përdorimin e administratës publike për cilat është folur kaq shumë, sidomos nga ana opozitës dhe se ekziston si fenomen edhe në këtë proces zgjedhor? Shiko, është, më thënë, situata është jashtë normalitetit dhe ashtu juve e theksuat që fushata ligjërisht ka filluar me 31. Fillonte me 31 maj, pavarësisht se Partia Socialiste e filloi një ditë me vonesë, duke e shtyrë
për arsye sepse ishin këto protestat e opozitës dhe që mos përplasesh në njëra tjetër ose për të krijuar atë komoditetin e organizimit që mos ishin të dy në të njëjtën ditë, e spostoi atë me 24 orë të tjera për nisjen e fushatës. Me 24 orë të tjera, domethënë që meqense pretendohet që ne i zbatojmë afatet edhe si thua ato procedurat ligjore, normalisht nuk kishte sens që pse duhet spostuar se secili në jetën e tyre politike ka agjendat e vete politike, kështu që ky kujdes që ishte për të shtyrë, si thua, edhe një ditë me vonesë fushatën elektorale, duhet treguar kujdes për gjithë pjesën që çfarë po ndodh realisht në këtë diskutim apo në këtë diskurs politik. Tani që të jemi realist, fushata elektorale është e një lloji të veçantë në këto zgjedhje, sepse nuk është një fushatë që sidomos në zgjedhjet lokale, vazhdimisht ne kemi thënë që duhet ketë përplasje të platformave politike, të ofertave politike, duhet shikojmë një garë të kandidatëve. Gjë që në këto zgjedhje është e pamundur ta shohim. Gjë që në këto zgjedhje ne kemi hyrë me idenë që mazhoranca është mazhorancë për sa i përket pjesës së kandidatëve të vetëm që ajo kanë një pjesë të madhe. Madje edhe platformat nuk i kemi dëgjuar sepse i kemi dëgjuar tek klasën në fushatë elektorale për krizën. Po pra, dhe ky është një fenomen që tregon që jemi në anormalitet dhe tregon që nuk jemi në fushatë reale zgjedhore. Fakti që e gjithë fushata elektorale edhe në takimet modeste në për ato kafenet që kryeministri apo kandidati për kryetar bashkie është duke zhvilluar fillimisht në orët e para të mëngjesit dhe pastaj ne shikojmë që ka një shpërndarje më masive, le të themi, në mënyrën se si grumbullojnë qytetarët për të dëgjuar, le të themi, diçka në lidhje se si do ndryshojë për shembull Tirana apo Vlora apo Shkodra apo bashki të tjera në përgjithësi. Vjet re që nuk ka konkretisht kush do t'jenë qasjet afatgjata për të ndryshuar jetën e komunitetit. Ne dim që po luhet shumë me përfaqësimin e kandidatëve, por dihet që zgjedhjet lokale kanë dhe këshillat bashkiak. Është ajo që gjithmonë ata janë në hije, këshilli bashkiak, antarët e këshillave bashkiak, është bërë thjesht një prezantim shumë minimalist i antarëve të këshillit bashkiak. Janë më në hije se kur. Absolutisht, nuk po i dëgjon njëri, ne kemi thënë vazhdimisht që duhet ruajtur ajo pjesa e përfshirjes së këtyre antarëve në kuota gender që ka gra, që ka burra, të cilët për barazinë gjinore? Për barazinë gjinore nuk po i shikojmë, nuk po i lihet hapësira e dur që ata të dalin dhe të flasin në emër të mini parlamenteve që ato përfaqësojnë për të dialoguar me qytetarët apo me votuesit e drejt për drejt. Ne shikojmë që qytetarët nuk po drejtojnë pyetje për të realizuar ato qasjet e tyre dhe për të ndarë ato mendjen e tyre se kush nga këto platforma elektorale do t'ju pëlqente atyre për ta votuar. Sepse qytetarët tashmë janë bindur se nuk kanë alternativë. Është ajo alternativa që me dëmos do e votojnë ose jo? Jo, ajo mbetet një alternativë, le të themi, në parim e imponuar, sepse vetëm kjo alternativë është dhe mazhoranca është përpjekur ta mbrojë që ne jemi mazhoranca, ne jemi Partia Socialiste, ne respektojmë datën 30 qershor dhe ne po i shërbejmë datës 30 qershor për partinë që ato përfaqësojnë apo për subjektin zgjedhor që ato përfaqësojnë. Megjithatë, është shumë mirë që secilat partitë mendoj për fokusin e saj, po unë mendoj që duhet dalë përtej partisë, duhet menduar më shumë për qytetarët dhe votuesit, dhe fakti që qytetarëve nuk po jepet qetësia e dur për të menduar, por janë në një lloj presioni ndoshta edhe pa dashje, sepse nuk është se po e kërkojnë qytetarët të lloj presioni dhe këtë lloj intimidimi nga kaosi dhe nga diskursi shumë i ashpër i politikës shqiptare. Fakti që këta politikan po e shprehin në mënyrë më të hapur se kur që nuk kanë respekt ndaj njëri tjetrit dhe ndaj institucioneve. Ne kemi një ngërç edhe një si thua një diskutim shumë të ashpër politik midis institucionit të presidencës tashmë që është përfshirë që nga data 10 qershor. Që rrit dhe konfuzionin qytetarë për të dielën dhe jo vetëm. Nuk po arrin të kuptojnë që kujt institucionit ti besojnë. Ti besojnë institucionit të kryeministrit, ti besojnë institucionit të presidentit, i cili është një institucion që është menduar që edhe si një institucion kushtetues është mbi palët dhe gjykon më ftohtë sepse palët politike. Këtu jemi në një
diskutim politik në një nivel politik, që secila palë po i bën karshillikun njëra tjetrës se kush është më i fortë në synimin e tij për të bërë një diskutim mbi datën dhe nuk po mendohet mbi alternativat dhe procesin zgjedhor që të jetë një proces normal. Jemi në anormalitet, nuk mundet që ne na mbetet të shohim pjesën teknike të zhvillimit të procesit këtë të diel. Po patjetër, ne do jemi sepse do jemi të lëvizshëm në qendrat e votimit dhe natyrisht nëse procesi do të vijojë normalisht edhe në pjesën e numërimit votave, ne na takon si vëzhgues sepse ky është statusi që kemi, që ne vëzhgojmë procesin nga fillimi deri në fund. Le të shikojmë se si do të ndodhi dhe një apel i shkon gjithë qytetarëve që të jenë shumë të vëmendshëm, shumë të kujdesshëm. Janë ata që në emër të fuqisë së tyre dhe votës së tyre duhet ta mendojnë pjesën që të respektojnë institucionin e votës së tyre, të respektojnë dhe parimin e votës së lirë dhe të fshehtë, që tashmë qytetarët shqiptarë nuk e kanë këtë lloj komoditeti në 30 qershor, meqense presupozohet që data 30 qershor vazhdon të qëndrojnë në fuqi për njërën palë të partive politike. Të ruhet ky pariteti i fshehtësisë dhe i lirisë së votës. Domethënë ne gjithë e dimë tashmë që oferta është vetëm nga njëra anë. Ne do të kemi mundësi të komunikojmë me të dielën për të parë çurin e këtij procesi. Besoj që po, ne do të jemi në lëvizje dhe patjetër që do të kemi edhe zërin tonë. Faleminderit zonja Meta që ishit sot. Faleminderit dhe juve për vëmendjen. Ndërkohë, Astrid Patozi e konsideron 30 qershorin një ditë normale zgjedhjesh. Nga Vlora, atje ku prezantoi kandidaten Valbona Mezini, ai tha se bindja demokratike sjell ndryshimin përmes një modeli që është në shërbim të qytetarëve. Ka ardhur koha, tha ai, që të jepet fund mendimeve se Vlora është bastioni së majtës. Ne vim sot në Vlorë në kulmin e një marrëzie politike, e cila nuk ka të bëjë vetëm me Vlorën, por ka të bëjë me gjithë Shqipërinë. Dhe ne dolëm si forcë e re politike në kulmin e kësaj marrëzie. Dy detyra kishim. Të gjenim njerëzit më të mirë, pra të ofronim kandidaturat më të mira dhe të ofronim modelin më të mirë. Dhe ne besoj që kemi bërë detyrën tonë, sepse jo vetëm në Vlorë, po kudo në Shqipëri, në një kohë fare të shkurtër, ne kemi ofruar kandidaturat më të mira. Ne do t'i paraprim një ndryshimi të madh. Bindja demokratike ka lindur si një forcë politike antisistem. Ne do ta ndryshojmë Shqipërinë. 30 qershori do të jetë një ditë e zakonshme zgjedhjesh, ditë demokracie, dhe unë kam besim që qytetarët e Vlorës do zgjedhin njeriun dhe modelin. Njeriun ja ku e kanë, modelin jemi të gjithë ne që jemi mbledhur këtu sot. Shqipëria rrezikohet nga përplasjet civile të dielën, kështu mendon zëvendës kryeministri italian dhe kreu i Lega Nord, Matteo Salvini. Ai tha se kishte biseduar me presidentin Meta në telefon e se po përpiqej të komunikonte me të gjitha palët për të shmangur një tjetër përplasje. Salvini druhet një vale emigracioni drejt Italisë si në vitet 90. Ndjekim deklaratën e tij. Ho sentito anche il presidente albanese. Kam biseduar edhe me presidentin e Shqipërisë Ilir Meta pasi të dielën Shqipëria rrezikon shumë, sepse është një konflikt që mund të shkojë në një përplasje civile siç është parë edhe në javët e fundit. Janë duke u mbajtur zgjedhje vendore nga ana e kryeministrit, të cilat janë anuluar nga presidenti i Republikës. Janë tërhequr partitë e opozitës dhe në to merr pjesë vetëm Partia Socialiste që është në qeveri dhe po përpiqem të komunikoj me të gjitha palët për të evituar një përplasje. Shqipëria është një partnere kulturore, ekonomike, komerciale me Italinë, por jo vetëm, duhet të kujtojmë njerëzit që emigrojnë dhe nuk do doja që të ktheheshin skenat e viteve 90. Kemi mjaft probleme dhe nuk do donim që të shkonim në fronte të tjera. Rritja e temperaturave ka sjell shtimin e rasteve të zjarreve për shkak të bombulave të gazit. Ne kemi ndjekur disa raste të ndërhyrjes së zjarfikseve në kombinat, ndërsa specialistët japin këshilla për parandalimin e rrezikut. Nga ana tjetër, duket se edhe qytetarët janë të informuar. Me ngritjen e temperaturave javët e fundit, çdo ditë një stacion zjarfikse në Tiranë ndërhyn në të paktën 7 raste. Kryesisht bëhet fjalë për rrjedhjen e gazit nga bombolat, një fenomen me pasoja shkatruese. Në kombinat të Tiranës u desh edhe ndërhyrja e zjarfikse së Universitetit Bujqësor. Kishim bënë me një rast zjarrin një bombël gazi 5 kg në katin 2 të një banese.
Veprimet operacionale ishin për rreth 7-8 minuta për të bërë izolimin e vatrës zjarrit dhe evidentimin e bomblës. Më pas, bombla u nxori jashtë dhe u bë dhe fikja e mbyllja e gazit përfundim. Por, cilat janë veprimet që duhet të kryej një qytetar nëse ndodhet përballë një bombule të ndezur gazi? Të bëjnë vetëm veprimet të thjeshta duke lagur një batanie me ujë dhe e hedhin mbi bombën. Specialistët japin këshilla të domosdoshme që duhen ndjekur nga qytetarët dhe bizneset. Shumë kujdes, pra lejohet të përdoren vetëm konsum ditor nëpër restorante, bomblat e gazit. Këto bomblat duhet të jenë të kolauduara, të kontrolluara nga subjektin që i tregton këto bomblat. Nëse ne arrim në banesë dhe ndjem erën e gazit, atëherë ne jemi të detyruar të mos përdorim asnjë lloj provokimi me zjarr, qoftë dritën, qoftë telefonin, nuk duhet ta provokojmë me zjarr dhe duhet hapim dyert dritar. Por sa njihen këto rregulla në komunitet? Pika parë që do të mbyllësh bomblën e gazit, ajo është. Mbrapa po patëm zemër se ne jemi në ato që si kinë ato lloj frikë që inshallah s'na ndodh se as ligjojmë në ballev. Çdo i hedh një batanie të lagur asnjë gjë tjetër. Ka rrezuar ka dalë çik gaz. Na ajo dhe kanë pas shumë frikë, sa më shpërthente. Nuk e përdormë. Nga ana e tyre, specialistët vazhdojnë të kërkojnë shtim të masave të kontrollit ndaj subjekteve të tregtimit të gazit. Është koha kur zjarfiksit, veç përballimit të flakëve në qytet, do të duhet të merren edhe me ato të maleve, që ndizen jo vetëm nga temperaturat e larta, por edhe nga dora e njeriut. Hungaria nuk do të ekstradojë ish-kryeministrin Nikola Gruevski në Maqedoninë e Veriut. Vendimi u mor sot nga një gjykatë në Budapest, ku ish-lideri ka siguruar azil politik. Gjyqtari arsyetoi vendimin se kushtet për ekstradim nuk janë të vlefshme dhe tha se Gruevski do të jetë i lirë. Mëngjesin e së njëjtës, gjykata urdhëroi ndalimin e Gruevskit, i cili u shoqërua në gjykatë nga 2 persona që mendohet jenë pjesëtar të shërbimeve të sigurisë në Hungari. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura. Ish-kryeministri i Maqedonas u aratis drejt Hungarisë nga Shqipëria dhe fitoi azil politik pasi një gjykatë në Shkup e dënoi me 2 vite burg. Ai akuzoi për korrupsion dhe organizimin e trazirave të 27 prillit. Gjermania, Polonia dhe Republika Çeke përjetuan temperaturat më të larta të ndodhura ndonjëherë gjatë muajit qershor. Franca mbylli shkollat dhe paralajmëron edhe për mundësinë e viktimave. Gjermania, Polonia dhe Republika Çeke përjetuan temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë për muajin qershor të mërkurën, ndërsa rekordet të reja pritet të shënohen gjatë ditëve në vazhdim, kur vala e të nxehtit do të intensifikohet. Në Koshen të Brandenburg, termometri preku vlerën e 38.6 gradë Celsius, në Poloni dhe Çeki u regjistruan temperatura deri në 39 gradë. Gjithashtu në disa pjesë të Francës dhe Zvicrës u shënuan temperaturat më të larta në histori, përfshirë edhe në zonën e Alpeve. Në këto 2 shtete termometri pritet i kalojë 40 gradë të njëjtën. Autoritetet franceze paralajmërojnë për rrezikun e vdekjeve dhe në të gjithë vendin është ngritur alarmi portokalli, i dyti më i lartë pas të kuqit. Ministria për Solidaritetin dhe Shëndetësinë Agnes Buzyn mbrojti qeverinë kundër pretendimeve se po alarmojnë qytetarët për kushtet e motit. Shpesh njerëzit refuzojnë të ndjekin udhëzimet. Akuzat se qeveria po egzageron janë të pakuptimta. Pasi për aq kohë sa njerëzit vdesin dhe vdesin më kot për shkak të valës së të nxehtit, mendoj se puna ime është i kujtoj të gjithëve se si të veprojnë. Franca u traumatizua nga vala e të nxehtit në vitin 2008, e cila u mori jetën 15.000 njerëzve. Për shkak të kushteve ekstreme, disa shkolla kanë shtyr provimet dhe të tjera janë mbyllur. Disa qytete përfshirë Parisin dhe Lyonin kanë kufizuar qarkullimin në përpjekjen për të parandaluar efektet e ndotjes. Gjithashtu në Spanjë, autoritetet paralajmërojnë për rrezik real të zjarreve pyjore në disa zona. Në verilindje të Spanjës, temperatura mund të arrijë në 45 gradë. Mbahet në Florida debati i parë i demokratëve në garën për presidencialet e vitit 2020. 10 kandidatë u përplasën për kujdesin shëndetësor dhe emigracionin. Biden dhe Sanders përballen sot. 10 demokratë u përballen mes tyre në debatin e parë televiziv në garën për të pasuar Donald Trumpin në shtëpinë e bardhë. Liberalja Elizabeth Warren ishte protagoniste e shkëmbimeve të nxehta për kujdesin shëndetësor, emigracionin dhe çështje të tjera në debatin e Floridas. Senatorja e Massachusetts, e cila po përjeton rritje në sondazhe, ishte vetëm një prej 2 kandidatëve.
që tha se mbështeste zëvendësimin e sigurimeve private shëndetësore me ato shtetërore. Ka shumë politikanë që thonë se kjo është e pamundur, se nuk mund të bëhet për arsye të ndryshme politike, por kujdesi shëndetësor është një drejtë bazike njerëzore dhe unë do të luftoj për të. Kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio ishte në një mendje me të, por ish kongresmeni John Delaney, një kritik i zëshëm i programit Kujdes shëndetësor për të gjithë, i cili mbështet një qasje më universale ndaj shëndetësisë duke përfshirë edhe sigurimet private, tha se demokratët nuk duhet të heqin dorë nga një sistem që amerikanët e duan. Mendoj se duhet të jemi partia që ruan gjithçka që funksionon dhe riparon ato që janë thyer. Pasi mbrojtën reformën më përfaqësuese të ish presidentit Barack Obama për vite me radhë, demokratët nuk po dakordsohen dot mbi mënyrën e duhur për ta ndrequr atë. Përplasje pati edhe për emigracionin e palishëm dhe për praninë e Shteteve të Bashkuara në lindjen e mesme. 10 kandidatë të tjerë përfshirë Joe Biden dhe Bernie Sanders do të përballen mbrëmjen e sotme. Në një reagim në Twitter, presidenti amerikan Donald Trump e cilësoi si të mërzitshëm debatin e parë të demokratëve. Njihemi dhe me të rejat nga sporti, 3 fitore dhe asnjë set i humbur. Moshat e volejbollit po bëjnë një paraqitje të jashtëzakonshme në kampionatin ballkanik të vitit 2019. Kuqezinte e vegjël mundën edhe Maqedoninë e Veriut në shifra 3-0, duke e mbyllur fazën e grupeve në mënyrë perfekte. Bakiri Doda Deliu, por edhe talent të tjerë të kombëtares U20 kanë dhuruar spektakël në parket me Shqipërinë që kanë poshtur çdo rival deri në këtë moment. Sot përfaqësuesja jonë do të luajë në gjysmëfinale përballë Malit të Zi, ndërsa çifti tjetër do të jetë ai me Serbisë dhe Greqisë. Skuadra e cila drejtohet nga trajneri Alben Sako ka shanse reale për të arritur në finalen që do të ishte historike për volejbollin shqiptar. Short befasuese i kupave të Europës në volejbollin e meshkujve. Kampionët e Partizanit dhe fituesit e Kupës së Republikës Erzeni debutojnë pas shumë dekadash mungesë në arenën ndërkombëtare, megjithatë goglat i vendosën 2 skuadrat pikërisht përballë njëra tjetrës. Kështu, një nga ekipet do të ndahet shumë shpejt me aventurën europiane, ndërsa për klubin tjetër do të jetë mundësi e shkëlqyer për të kaluar turin. Partizani i femrave ndërkohë do të luajë në Champions League dhe do të ndeshet me skuadrën bosnjake. Le rishojmë dhe njëherë zhvillimet kryesore të këtij ditari. 3 ditë nga 30 qershori, Meta thret në takime të veçanta Ramën dhe Bashën, lideri demokrati përgjigjet thirrjes, aleatët e tij konfirmojnë presidentin në prag të shpalljes së një date të re zgjedhjesh. Rama refuzon ftesën, nuk ka ndryshim të 30 qershorit, çdo datë tjetër është nul, ishte reagimi Ramës nga kafja në njësi numër 4 në kryeqytet. SBA-BE dhe OSBE do të kenë vëzhguesit e tyre në zgjedhjet e 30 qershorit. KQZ miratoi kërkesën, ndërkohë një ditë më parë Këshilli i Evropës anuloi praninë e vëzhguesve në Shqipëri. Hungaria nuk do të ekstradojë ish-kryeministrin Nikola Gruevski në Maqedoninë e Veriut. Vendimi u mor sot nga një gjykatë në Budapest, ku Gruevski ka siguruar azil politik. Ish-lideri është dënuar me 2 vite burg në Shkup. Gjermania, Polonia dhe Republika Çeke përjetuan temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë për muajin qershor. Franca mbylli shkollat dhe paralajmëroi për mundësinë e viktimave. I nxehti pritet të intensifikohet edhe më shumë gjatë ditëve në vijim. Ne kemi mbërritur në fund të ditarit të orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë ndahemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.